bajram, shumë falimderit. Shqipërin e duar, se jam shqiptar. Kosovën e duar, se jam kosovar. Shqipërin e duar, se jam shqiptar. Kosovën e duar, se jam kosovar. Falimderit. O një lastre ta djel. O jeni mëre qysheli. Ne ke, a ju mire i me. Mirë, falimderit. Këta djem të tu, a? Tonë t'jam. A tonë t'jam. Tonë t'jam. Shri vetë mirë, s'mujna mi do. A mujta u lodha, ha shri shri me gjithë. Këto... Veç që gjilpon të ahi e kita qesë, që të se më sotë i rrëma. Këto gjilpona, këto, që ndurë? Aja, që ta është kalza, jo ne. Po? Ti pe dirë që unë e gjithë vitu me të kalzu gjithë shka. Jo, falim njërës. Mere me vendaj. Bile, mos me konë ti, unë e jesë pa më kalzu kur kur gjo. Pani kur gjo, a pani vje. Edhe? Kilja të konë marrë me të besu, ti me kalzu gjithë shka. Qere budal qere. Hej, veç kjo është besim? Shumë faleminderit. Jo, kjo është absolutisht me duar trokis. Faleminderit. Kur qohet njeriu, haj, pe shpije, me një qimë hjeka me ato, pe din ti, edhe vjerë në kalzu mu. Hope, po pra, mere me merë, bash me ta duna me të kalzu. Qysh ka shë shpetur, laj ti mora senet, ushqimet e këtë, thasht ja nisi ti pregaditi, ka dalë, ka dalë për fest. Po? Kur gjërë telefoni, pe kopi, kësh? Shëreti! Pa shëreti, për kësh! Ta shalë, ta i hirë posh zëti, hajde të na rrim, këna që me festojnë bashke, ta shpret, e ka pa telefonin e këshyra njëherë, e piskova vitin, ta shalë për një me, a me që të më ka, po, kur valoj një me i shkon. Allë, ta shë hajtë falë tash, po hajde të na rrina, këna që me sene, o shëret, a pedin të ashti që na e festojnë natën e parë, natën e dytë dhe natën e tretë të pavarësisë. Ta një avëna? Po, ta shmës për të botë shumë e harqe, ja tha më stanin se ashtë të kështu ta ushqimin tha e bjeti. Ta vishka dhe... A ushqimin e bjeti? Pa, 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 e paska zeva jo? A jo këtë problem jetësorë mdo këtë e ka kry. Ty bëthash hajt, a din sorina vetë, shpia ma mirë ma kalla blak. E tu qova ti ka pa paketat, tre kinxë, na im se trinet. I paketova, jo ushqimin, jo ane, jo kënej, ti thira dy punëtor, kombin hop, në kombi e krejt, e të ata. Ty be kur hina mrena, t'jo në gëzu, vlovi, fmija, o zot që kanë botun për qof. Hina e që ti paketat, e një ka një, e një ka një, dikur u lodha, po apeti që të shra. Ta shë mësja që i ligojen, që hem të thirë, hem të kunxovë. Leta dëshërëti që ka po bënë. Ko qef me kunxovë, aja ti e di qëfore është. Da da hyrë. Po. Edhe nej, se pi qësë, në ato pi qësë, hop, hop, kur aja i shnorë kështë në telefon, në kështë këtë telefon edhe pja bonë, burdet, qëre, qëre, aj, qka, që që tha, që që kjo tha, që unë ta tha që pa më pelqarë, a mi paret, aj, cori, hop, paret, tak, tha, sa, ta 250 euro, tak, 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 250 euro, tha, po dalë, tha, unë e pak e këthena me njëherë, edhe du, laj, kjo i kopi paret, shkoj i lanë sobë, unola me menu, na e më 250 euro qëndë. Po, normal, bra, jo. A ti e tërkosh 250 euro rogën? Po, kur të këthyja, jo, ka tash me përësi qëndën, e të shkojën në nësubë, frëtës. E tja kapi parë të kërkë vlovit në gjepë. Ja, këtheva dulë vlovi, unë e u këtheva në kushin, kishe kur gjë. E përësi të ajo qëndën, kur ja nisi halakat parët, ku jënë parët, ku metën parët, di kur më shkej fërt nerva, tash ja kom këthy, thash budallës parët. Ja, kom këthy se 250 euro qëndë, tash aji normal ti qëndë, a ka 5 euro ku dushe, qëfar e dushe. Ku që shu bo nervës, po, së në ta spjegoj, u shku atje, i ka marrë dy tega, ka ardhë me kalzu që kështë unjo me furt, edhe me tega bëj këtë qëto, tak, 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 one pek qyri, dy tega do me thonë, njën ki dorë, njën ki dorë, hop, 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 e këshyra, e të bu në nervës. Mos bo forë qashtu se Bajrami dëshon të nejnë. Ja, Bajram, bega e kon fjallën. Po, e t'jo më shku, e t'ja në gjësa sojna, me gjithë tega e të ka, po unë e bëjsh aushtrime me ta. Klak! Ka zë që shë si vërë të? Vazhdoj e pak, që ka, mos e lësha.
Tu bune ushtrime me ta kur erë djali pi shkolle. Oj, halushi, jem e puthe për qafe, puthe për qafe. Qere thatë kalzej, thatë do pëzi se i kom fotografu, i kom prun telefon. Ta ti kanë qëta. Sa dhe ti qatë tu telefoni për mana? Pa, qëtë ma mirë. Se shpojit dhe në dhe mbriv, ma mirë qatë. Ta ti kanë që, tha shok të me, tha se i kom kalzu për ty. Që për ta lezej njënën që është ma e shkurt. Erë pavarësia, e dini fëmi, Kosova jo në dashur, kem të në liri. 13 vjetë pavarësi, 13 vjetë liri, gëzohet ta shplaku, gëzohesh edhe ti. Po lufta që bëm, kur zë të harohet, gjithë më ndërbreza, ajo dhe të kujtohet. A ka brema mirë, se fmitë, mitë për shkrujnë. Mendimi maj sinqertë. Po pra. E maj qartë. E maj qartë, e maj sinqertë. Edhe kur dina e ma ta me ta respektu punën tone historike që i ki bo. Ata mu fërtë me respektojnë. Se din ju ka kalzu djali për mu. Kejtë bile tha vesta që i ki qinis ta te flamurin. A qysh? Po dhe flamurin në ne kom qinis. A që punë historike fillove me na fola? Po dhe? Cëllën flamura, ato Marigona ka qëndis? Una e, Marigona e ka qëndis flamurin këmptar. A, po, normalisht. Këtë Kosovës, që ku e kom? Ja, mos më thuj. Ja, po që? Po ti e paske qëndis, a? Po, unë e kom qëndis se kësh. A se ki dit, a? Ja, nuk e kom dit. Po, po, qyqe, qyqe. E, u kjo ku ka me durë të rokit. Qyqe, qyqe. One, tu menu që ti pedishe, e që për që ata për më respektën e për më dënë. A di që një djali UQK-s, pjesë UQK-s ka qenë që e ka dizajnu, i ka ndihmu, ka pak e kështu, a dhe ti ku ka konë që e që i keni mua, a? More, o ti naj. More ti vethu, e kom që njësli. Këshire ti, kur e murë, këta djemë të në që në tash jashtë në hogë, që kupta e hogët, isha la kallët krejt, e na këthejnë që ata djemë. Kur e mërë në djemë të në, bile hashime, tu e në nëshru aty, tak e në nëshrujti, aplauz krejt, u gëzumë janë nisë me kajtë për gëzimit, nata, une qatë në parlament me ta? A qatë u e kone? Qatë u bile, mos qatë shtu përkrahi. Mos e kone me Fatmirë, se di unë pak maknej? Ja, Fatmirë i ke pak manaton unë në midis. Se Jakupi që su doke, mas te e ku ka kone? Mas me, punë e trash. Pa e qatë u më doke i primi, unë e trash u miri. Kisho në kam në po. Na, ta të kanë thirë këta bashkimi evropian. Hashimin. O, hashim, tha për hajtë, kofte, kjo, hajtë, pache, për hajtë, juve, kejtë, Tha tash tha veç u me tha dhe flamurin, tha ju me bo. A i qëkon të folë, o ty be tha kom da dhe njërë që të tha të qinis kjo, tha me dur dhe veta, me mund dhe vetin, tha që s'ka ma e aftë se kjo. Na ta i të folë, halon telefon, veç të kom kop këmishën. Krek, të kaltër të kom pas këmishën për që ta u me të flamurin kaltër. Ma, pa të ne paske bo këto hëna. Une do më ma me aftë muhe. E desha këmishën. S'kisha pej me vete, veç ata zingjirë të dukatit, me do ylla, ti ka pa ylla t'ja lepita, tak, me zingjirë të kom qinis Kosovën, tak, tak, zingjiri dukatit, pak si sa aret, apetit dukat, edhe që met flamuri, që ata une e kom bo këtë flamuri. Mirë bolë, kjo demokraci, liri Evropës, ajo dukatit, që ata shumë mirë, dukati, na dhe gjithmoni në lefdu, dukati pe i trep, që që? E paske qitë. Po, shqyrna, une qatot që izit e kom posë. Qysh moj 13 vjetë po kalojnë ti tek po ne e kalzonë. Une tybe e kom menu që këti ki ditë. Breh, e kom... E ram të ja ki ditë? As jo, mi kja si ja. Ma. Ku ma, rë ju koftë. Po nesra mas nesra fmit ju kishin pytë për historinë e Kosovës. Kushe që ndisi flamurin? Kushe që ndisi flamurin? Ju kështë të thëna petë Marigona. Marigonës... Marigona flamurin këmptarë. Më të mirë në dy njëtë, kjo bo pikmishe, o nejmë. Ape...